Hajde gëzot. Në dy zemra si një shpirt Bashkëjetuam na të dy Në dy zemra si një shpirt Bashkëjetuam na të dy Se kam një se lot kem vderdhur Se kam një se kem vdekur Në këtë jetë pa ty s'jetoj dot Në këtë jetë pa ty s'jetoj dot Ktheu ti te unë Zemra mu po Ktheu ti ke unë Të lutem unë ty mos më lën vetmi Se pa ty s'un rri Ktheu ti te unë Zemra mu po Ktheu ti te unë Të lutem unë ty mos më lën vetmi Se pa ty s'un rri. Në dy zemra si një shpirt Bashkëjetuam na të dy Në dy zemra si një shpirt Bashkëjetuam na të dy Se kam një se lot kem vderdhur Se kam një se kem vdekur Në këtë jetë pa ty s'jetoj dot Në këtë jetë pa ty s'jetoj dot Ktheu ti te unë Zemra mu po m'vun Ktheu ti te unë Të lutem unë ty mos më lën vetmi Se pa ty s'un rri Ktheu ti te unë Zemra mu po m'vun Ktheu ti ke unë Të lutem unë ty mos më lën vetmi Se pa ty do të s'un rri. Arnim, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjeta, faleminderit. E ke nisë këtë emision sonte kështu me i balad të frikshme. Po, edhe për këtë rrallë, do me thonë, kom përgatit disa balada, sepse boll e kena koll me. Ritëm. Po me ritëm. Edhe din mirë, bash mirë, din Nesko, vllau jam, producenti jam që në Fushë Kosovë që kena bo shumë për mi bo happy njerëz, po në këtë rrallë në fund vitit, bo... Me vujt pak, shi, mjegull, Sllatinë, mjegull, Kiamet, aviona s'po bin. Mirë se erdhe Arnim. Mirë se gjeta. Nëse s'gaboj kështu i kemi po statistikat e emisioneve tona, kur je kon herën e parë, edhe të fundit që je kon ma herët, po. U kon emisionin ndër ma t'shikum të vitit. Kështu që po të përgëzoj, bravo. Të kanë dashtë njerëzit, të kanë përkrah njerëzit, po ti kënon mirë, ti je bylbyl, po e po të një shpërthim kështu të madh. Në këtë rrallë, duhet të falenderoj shumë, shumë, shumë nga zemra gjithë fansat mi, gjithë popullin që më kanë ndjek deri tash, që kanë ndjek muzikën tem, edhe mu më kanë bo me u ni shumë, shumë mirë, me zemër të madhe, se i kom lexu edhe komentet, shumë pozitiv komentet gjithka. Njerëzve, okej. Unë pikës pari të falenderoj ty për ftesën që ma ke bu. Ti e meriton. Sepse prej atij momentit, do me thonë se ma herët mu më kanë njoft, si po. Pritem zemër, a dini ka 32 milion, po pa ardh te Shpëtimi, nuk mundesh me dalë taman. Pa ardh te Shpëtimi, s'mund me kon ky Arnimi. E keni mirë si raper. Si rim. Si e, ti, ti je këngëtari mirë, po sigurisht edhe të mirëve ju vyn një derë e madhe për mu pa. Do me thonë, mu mu njoft ma shumë, me ndru nivelin e tregut, me performu në vena ku deri tash ndoshta nuk o dho mundësia, po të kum pa që mas emisionit, do me thonë, ke performu në venat ma të mirë nëpër Evropë, nëpër, nëpër diasporë. I ka në venat ku ka ma shumë publik, ku ka ma shumë të njerëz, i kum pa përkrahje që t'i kanë bo njerëzit, bravo, edhe i kanë i kujdesshëm nuk i lazdru. Do me thonë, i kanë korrekt me njerëz, t'i kum pa edhe tjera projekte, i ki pas nivelit që po. din ti mi bo, bravo, se ka njëherë këngëtarët kur shpërthejnë ka pak, edhe njerëz, jo veç këngëtarët, po këtë njerëzit, kur shpërthejnë ka pak, di mu lazdru, ti ke nejtë shumë mirë. A keni atë fjallën, ka shumë raste që thojnë, po. shqiptari kur i bon dy dinari. E vërtet, e myt. Po, unë jam mësu me kulturë, si mm. gjithmonë, e kam edhe babin tem, Ismaili, Ismail Ibrahimi në këtë, do me thonë, respekt shumë, ai më ka eduku dhe nana edhe, Bravo. do me thonë, nuk jena prej atyre, une edhe sa do me shku ma larg, Bravo. nuk harroj se... Rrugën ka je shku, po, kur je nis. Mes me konë populli, po. fansat, unë s'jam kërkush. E vërtet. Ata më vlerësojnë mu, për që ata jam qëtu. E vërtet. Edhe jam sot te ti. Bravo. Kështu që... Pa e ki pas, e ki pas mas emisionit një shpërthim, pse, pse ma herët nuk, nuk të kanë suportu njerëz që ka të shumë? Do me thonë, a ka pas një moment kur ti edhe je bullizu, kur ti je ni keq prej njerëzve, kur ti ke thonë, në bëse s'jam që kjo që po më gjykoni? Po, a ke po që është ndërron nga njerëz situata? I njëjti je ti, as nuk lë ma mirë, as nuk lë ma keq, ti këtë vokal e kitë pej që ja ke nisë me kënu. Po shiko, për shembull, unë që unë i bëj tash 17 vite me muzikë. Me muzikë në karrierë. Bravo. Tash, me thonë kështu. Ha. E, ka shumë njerëz në këtë botë, edhe normal që ka njerëz të mirë e njerëz të këqij. Ka plot mirë, ka plot këqij. Si thojnë një fjalë... S'ka mal pa asi. Po, ose çdo fis ka nga një pis. E vërtet. E, kështu që une për krejt kom dashni, sidomos për ata se s'më dojnë, Hala ma shumë. Sa ma shpejt, ja qes naj çfarë rrethi për me m'desht. Okej. Sepse nuk jam i keq. E vërtet. Unë jam artist. E vërtet. Unë bëj veç muzikë. Edhe je artist shumë i mirë. Faleminderit. Edhe je djalë shumë i mirë. Më thonë unë një afër kështu edhe për artist po flasim se je shumë i kujdesshëm edhe në projekte, më thonë i bën videoklipet, i bën këngë, je detajist i madh. Unë e kom pas gjithmonë ëndërr Shpëtim edhe ë si me ta thonë. Mm. Gjithmonë e kom pas ëndërr me dal në byn, në skenë, në skenë, me knu. Ke luftu. Se natyrisht e kena edhe prej familjes. Aha. Po une sidomos të hite që i kom bo, a dhe nuk ka tash marrë me thonë, tash me thonë, jo, unë e di çdo kongë është hit. Po diqysh, e ndjen. Ja kom, ja kom ndje tash për momentin. Ja ke marrë dorën. Po, ja kom marrë dorën, edhe di cila kongë është hit e cila jo. Normalisht. Si ta filloj për shembull me producentin, me producentin tem mm -hmm. të muzikës Neskon edhe me Lorik Mjekon, ja o zemrën. Ne si të bomi bashk, direkt si të lind diçka, kur të gëzohemi na, e di që ka m'u gëzu edhe populli. Po, energjia që ja po, bartët. Energjia e mirë. Normalisht. Kam edhe shumë tjerë producenti që punojnë bashkë, si për shembull kongën Baba që kena bua me Hananin, më ka miksue dhe më ka realizue Bubi, Alfred Sula, respekt. Ai edhe ajo është shumë gjigant i madh, respekt për to. Po s'di unë e di qysh e kom gjetë veten qëtu me qëta të Në qitë botën tone. Shkoj ku shkoj në studio, po qëtu e di e një vetin shumë rahat. Që aty e shijon. Shumë. Atë kanë suportu kolegët më herët, atë kanë përkrah më herët kolegët. Para si më konë që kërë që je sot. Vallajin më herët, Më herët. Nëse flasim për më herët, është shumë herët. Po. Do me thonë, i bje viti dikun 2007, kur kam fillu me knu. Aty, se unë e foli drejtën. Drejtën më fol. Po, nuk kam atë, 2007 i kom pas dikun, që me thonë, 15-16 vjetë. Edhe isha të punu unë, me një firmë. E ke punua? Po, kom punu. Çfarë punë ke po? Po, kena punu dikun me, u konë një, qysh thirret, se Çfarë pune ka bo? Çfarë pune keni bo? Me kerre. Okej, Me rent? kerre. Rent? Jo, rent, jo. Kerre me ndrejt. A me ndrejt kerre? Servis? Mekanik, po. Mekanik. E uni me një pick-up s'ma ke pru kurr. A di kur më ka pason për një pick-up, ku më ta pru që 3 vjeta, 4, kur s'më ka pru. E bjen ndërkohë se na vim për xhirime kështu. Po, ki punu si mekanik. Si mekanik kom punu në 2007-ën, edhe i pari këngëtar që më ka nimu në rrjetet sociale, edhe në atë moment të konën e më konë pak nervoz. Me qelës 17. Po, edhe të qelë në rrot. Po. Veç kërë më ka bu telefonin, si atër s'ka pos telefona si sot. Po, Nokia u konë 330 një. Jo, Samsung e kom pos. Që lujshë me gjarpën, na gjarpën. Po. Edhe më ka thirë Sultan Hajolli. Sultani, okej, po, Sultan Hajolli, respekt shumë të madh. Ajo ka një pari, dhe me thonë që më ka Ka thirë. Po, që më ka thirë. Ka përkra. Për me shku me një koncert. Bravo, Sultan. Edhe unë njerë, adin U tute pak, zbesojshe. Po qita se thësha, Sultani ma. Kam bo ajgara, adin. Sultani është edhe bilbil. Po, Sultani është njani prej, nëse flasim për talavan, edhe që e ka qitë Për stilin aj që e bën të vetin, që stilin që e bën vetin, ajo është i pari. Okej. Dhe më thirri, tha, a jerrim Ibrahimi dhe shpo. Kush je ti? Sultan Ajolli. Tha, shka? Kush? Sultan Ajolli. Tha, kështu, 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 tha një koncert po mbahet tani na kështu, kështu. Hajde. Tha, a mundesh me ardhë? Tash adin, si sot për shembull dikush thot, jo do të më kqyr ani na këni adin. Ama në atër në atë kohë A gjove qelsin? Po, u kon dashuri. A gjove qelsin? Me të vërtet. I kom thonë, o, me gjithë qefin. U nisa. Po, edhe atëherë më ka thirrë, do me thonë, është edhe një tjetër që e kanë bu bashkë po. me një Tani ma vonë jo shumë, ma po. vonë jo shumë, pa të largu të qysh. Jo Sultani, sa ai nuk la Po shiko, unë po, fillimisht rrethi tjetër fillimisht fillova si me tallavani, a din se kështu më thiri Sultani, shkova, knova, krejt, edhe prej atyshit, unë i kom marrë hapat e mia, masanej e kom bu kongën e parë me Krasniq. Okej. Jasha Sultan, Jasha, po. Ho, a din? Po. Edhe atyve respekt shumë. Me ta fillova, masanej e kom bu një album komplet. Bilem njënën për tyve kongëve kam e kënu sot. Okej. E qështu, a din? O kone e vështirë. Po, se tash ka shumë rrugë e vështirë. Shumë rrugë e vështirë. E vështirë o kona? Po. A ke thonë herë pe muzikën se s'bën? Po hec. Jo, kur si jam dëshpru sepse Jo, a? Jo, se nuk moj me bo, se unë e du muzikën. Aha. Edhe muzika më do mu. Aha. Sepse na jena të lidh. Emocionalisht me muzikën. Po. E, unë, po muzika është emocion. Unë sidomos shumë kum ngu muzikë t'jashme. A kupton? Po. Nuk ka që do me thonë i pari këngëtar që kom njek me balada, me se nuk kon Adem Ramadani. A, Bylbyli. Po, ajo kon legjend. Respekt, ai këta që kanë ndru. Bylbyli, po, mo. Prap se prap Çka të ndron, çka të bën ai met Nuk bylbyl? vdes, këngët e tij sot atë ditë, sot atë ditë alo kënuhen. Çdo ditë. Po. Çdo ditë. Kështu që muzika është e madhe, talenta ka sa dush, ka edhe dikun talenta që nështë Okej, apo xhelozohen kolegë? Tashti. Drejt kallzom. Ha, pa emna. Jo, pa emna, normal. O, në emna mund s'ka lidhje. Po, nuk është që xhelozohen. Xhelozohen nga pak, a? Ama po, normal, normal, se atë qyrë, çdo kush ka qef me tregu veten, po. Edhe me thonë unë jam ma i miri. Okej. Po, gabimi që e bojnë ata, është që nuk e kanë sabrin. Me prit momentin, a? Muzika dhe të ndjenja. E pe din, nuk është, muzika nuk është, ah, si në luft, po hi në luft. Muzika është dashuri. Me muzikë dush, mas pari me kombinu, edhe me thonë, unë e du. E jo, nuk është për shembull se unë tash e marr për shembull se Hala e du. Po, po foli për shembull me Isa me disa Me X-in, po, Y-in, X-a. po. Ata menojshin sa ma nalt me knu, me dyqysh me mund. Po nuk është, unë ndoshta me një poshtësi ma të poshtën temen, unë e bëj ato për zemër, se unë nuk e bëj me myt ato. Po e kam një këshill të gjithë këngëtarët, Koleg. po, koleg, mos e merrni ashtu, sepse muzika nuk do me thonë tash, oh, unë po kënoj ma nalt, jam ma i mirë se ai. Jo. Me një ton të butë, mund është dikuj m'ja zbut zemrën dhe m'ja knaq. E vërtet. Nuk është, A ke bo pare prej muzikës boll? Ose a bëhet pare prej muzikës? A jetohet mirë me muzikë? Me thonë drejt, ai kush din, edhe kush ka men, ka. Po ma e mira e mirës është që unë do me thonë që 2012-ën, që atë s'po du tash me prej kërkën, po unë jam lidhë me kompanin në USA, me YouTube-in, që shumica do me thonë atëherë, edhe nuk kanë ditë. Si në kontë orientu, Po, si në kontë orientu. Unë jam lidhë atëherë dhe prej atëherë unë, do me Do me thonë, thonë- përfitimet më të mëdhaja i kam. Jeton mirë me muzikën. Po. Bravo. A po merr hala me kerre? Apo merresh? Apo ndreq kerre hala ju? E ke lënë profesionin? Vallai kerre e babës ka lënë Andreqi se ka. Po s'ki qara mi andru dinamën, se zakonisht të nakë Po, të janë shën. Po. Ca ja farë dinama, çka është ajo. Okej, Ernim, kena me fol gjatë sonde bashkë, po tu fol tu knu. Tu fol tu Pa knu. tjetër. Hajde edhe i ka, ç'a po na knon tash ti? Tash ma se e knon një balad, Pak me atmosferë po shkoj. Po. A? Po kam qef Ca po ki qef? për të gjithë ata që janë dëshpru në dashni. A janë dëshpru në dashni? Okej. Për të gjithë ata që janë dëshpru në dashni, se zakonisht kur dikush Thehet. Po thehet në dashni, Po, shkojnë balad. Po. Po ne e kom kthy. Kontra. Në kësaj rrolle, po, i kom qitë me bo happy. Okej. Kështu që Me nxjerr prej asaj vajvujtjes. Po, kështu që ej. Jeta vazhdon, është e bukur. Man. Pra bëhet mëngjes. Ka dalë se bëhet mirë. Easy. Kështu. Hajde. Edhe Ta provojmë e që kom e, një kom. Tregona me neve kush është sonte. Po. Kush është sonte me neve? Patjetër. Hajde. Kështu pianisti që me ma të parin. Hajde. Është kushëri jam. Kushëri, a? Po, kushëri e kam. Okej. Po është vllau jam, Aha. që një vjet e gjys jam lidhë me to. Okej. Edhe nuk e ni veten ma mirë me askon në botë. Kom punu ma herët me shumë, krejt kolik. Muzikant. Po. Po ky u ngon mu shpetim, Okej. se e din se çfarë Ta ka gjetë frekuencën. Psikopati jam për muzikë, po. Aha. U ngon edhe privat, edhe në muzikë, edhe në krejt. Okej. Ky është djalë Flori. Okej. Djalë më të mirë se ky mo zbohet. Unë ja Okej. kom dhënë kontratën për Ymer, veç nëse don ky me prish, unë Se bashkë keni nuk më ja konë. lon, po, se na bashkë kena më konë, unë s'dona për ti. Okej. Kime një vetë qa din sot, e qa s'din. E ndëgjova pak në fillim. Një orkestr, për shembull, ky ta Ta lodh. Ta lodh. Kush o ky? Ky është vllau jam Egzon Ibrahimi. Egzon? Mirë se ke ardhur. Egzoni Se jeton në unë- Itali, po më duket. Po Nëse ky nuk jeton gaboj. në Itali, jeton me babin e vet, nonën. Okej. Bilin baba vetëm ka thonë rrema diçka, merre në Gjermani, fol Po ku. tash nënshkruaj. Po. Fol. Po. Merre djalin, hek Bash. pa qafe. Xhengizi, edhe mjeshtër. Xhengizi që kam. Për Ha? Xhengizin deshta me dalë. Hajde aty. fol po. Xhengizi është njëri prej instrumentista u. Instrumentista më të mirë. Në vërtet. Që i ka Kosova. Është edhe djali i mirë, është Edhe edhe bota, ato ai kush ja din dhimbjen e tij, e din se ç'a din. Pa ai kush se din, inshallah ja mëson. Po. Edhe sonte se kur asnjëherë në shoh se në kom po këto që u konë me ty. U konë, Këto, po. sigurisht. Po, në si kësoj rrallë që keme një, s'keme një kurrë, Okej. Xhengizin, sepse energjia ndodh e mirë gjithmonë veç kur t'je me i plotësu Me ekip të mirë. Me ekip të mirë, a kupton? Bravo. Edhe me zemër kur E të bësh vërtet, diçka. e vërtet. Një dua të rrokitje Gjengo, për Xhengizin. Mirë se ke ardhur. Një ashtu në veçantë e përshëndesim Ersonin, ky është i Fushë Kosovës, kushia Erson, jot. Fushë Kosova. Po. Okej, nga të pasmi këto na. Shumë gat, ky Është ma shumë në tregun e tallavas, edhe shkon me shumë këngëtar të po, ndryshëm. Këngëtar të tallavas edhe është shumë i mirë në fushën e vet. Po. Bravo. Çu dolën pej vujtjes sa të kongën që the me dal kush vunë me dal pej vujtjes. Mo gjua? Po, dakik. Hajt. Një minut. Kur i çelim shishet, i numrojmë një mishet, Veti qefi bojna, fluturon shqiponja. Sa e ta kur vina, dridhet kejt Prishtina. Sa herë na këndojna, qohet komtinuna. Ajtë moj e qik ti mos kide, bu s'ke dash po vetëm le, se po dan veç mani mani, ma plasë zemrën, anani nani. S'ka mami si ti ne vale, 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 vale. S'ka mami si ti ne vale, vale, shqipetare. Oh, nën moj, nën moj, nën, dashni jam kalon. Oh, nën moj, nën moj, nën, po t'ja po jap nom. Oh, nën moj, nën moj, nën, dashni jam kalon. Oh, nën moj, nën moj, nën, po t'ja koj matë nom. Kur i qelim shishet, i numrojmë një mishet, Veti qefi bojna, fluturon shqiponja. Sa e na kur vina, lidhet kejt Prishtina. Sa e na këndojna, qohet kom Tirona. Hajt moj qik ti mos kider, bu s'ke dash po vetëm lek, se po dan veç mani mani, ma plasë zemrën anani nani. S'ka mami si ti ne vale, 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 vale. S'ka mami si ti ne vale, vale shqipetare. Ah, nën moj, nën moj, nën, dashni jam kalon. Gosht, ah, nën moj, nën moj, nën, po ta koj atë non. Ah, le, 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 le. Ah, le, le, le. Ah, le, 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 le. Boj non. Që kjo, me t'ja kojt atë non, është këgja e rom, po ta foli sonte se për ndryshe. Ku që atë kisha bo? Thuj marketing kështu në mes? Marketing, thuj. Faleminderit shumë. Pak marketing, fillimi, kjo fillimi. Kjo fillimi, Po, tani keni me po që kena me... Barimi keni me po që ka me dalë shumë keq. Jo, zjarrfiksa të vinë. A bua? Zjarrfiksa të kena thirrë. Ma pa, pas kam me bo surprise. Shqiponjën, shkojmë. Marketing. Unë kam dhënë dashuri, e ti se jo. Unë kam dhënë rahati, se jo. Unë kam rujt si dy syt, se jo. S'pas ke dash ku jo, jo. Unë kam dhënë dashuri, e ti se jo. Unë kam dhënë rahati, e ti se jo. Unë kam rujt si dy syt, e ti se jo. S'pas ke dash ku jo, jo. Se dashnia se ka jo me hatër, pa haram njeri s'kam. Veç ta di se dhe unë shumë gabove, s'du haram me ta bom. Të kam dasht me shpirt e me Veç ta di se për ty gjithçka kisha me bo. Fund mashtrime tash Vet unë jam tu pa. E din Zoti qysh kam luftu Ne dy mos me u nda. Shumë t'u luta Hiç pa nda, por në fund e kam vra. Se dashnia s'e ka jo me hatër, po haram s'ka njeri. Veç ta di se te unë shumë gabove, s'du haram me ta bo. Të kam dasht me shpirt e me zemër, e din Ai nalt, haram s'du me ta bo. Knoftë zemra? Faleminderit shumë. Ej, kush është këngëtari më i mirë për ty? Une. Si? Çfarë thon? E ka atë Une, une. A ti më e miri, po thua? Jo. Kush është më e miri? Fol drejt, sipas teje. Jo për vete, se zakonisht për vete s'o mirë me fol, po. Kush është për ty më i mirë? Une nuk ngoj shumë muzikë, domethonë, Unë ngoj muzikë jashtë territorit. Ky ngo lajme, ma shumë lajme. Tu i ngu lajmet ma shumë, okej. Jashtë muzikës shqipa? Jashtë muzikës shqipa. Çka ngon turqisht? Turqisht, arabisht. Arabisht, okej. Greqisht. Greqisht? Po, këto janë tri sene që unë e kom ngu. Dhe që jam shty dhe këtu. A mo shqip dikush, pëlqen kush në mas mirë ti? Pa tjetër, jo, jo dikush, po... Hajde një jo. Shumica unë pëlqen. Hajde një jo. Jo, në ti numroj edhe 10. Një, ma i miri sipas teje. Ma i miri? Po. A po thu tash, I... për tash? Tash, tash, tash. Për tash? Tash, lo, ose... Po unë edhe? Qëre unë. O, më hongre! Më hongre! Kallzom cili jo, këngëtar, përveç teje... Okej, se pi bje pak... Jo, s'ka lidhje, se... Se pi bje pak arrogancë. Ja, si e vërë, ti... Po unë e kom mësu një gjo, po të kallzoj, e kom mësu një gjo, që pse... Sa më shumë t'jepsh respekt, po, po ta marrin për dobësi. Për një me a? Po, për një me. Ma herët, unë e kom bo qështu, që po thu ti, jo, ti je i mirë, jo, kështu, ti kështu. Po, ma në fund, dikur e kom pa që, kur po jepsh shumë, kaq shumë, po, mësohen njerëz me po marrë këqyri me të shkel, dhe më Ai që mësohet me marrë, po, kështu që kur ti si Bruce Lee, për shembull, direkt pi fillimit, Si Van Damme. Po, pi fillimit, kështu njerë, Po. Aty... Ma shumë po të respektojnë, a? Po, po, normal. E, kështu është. Po, tash, për domethonë... Ani, përmenma një që të pëlqen ty, pra. Një. Po, për një? Veç një. Po, për një, pra, boll është? Ma shumë ju? Boll një. Hajt, dy a tre, sa dush. Me një pe nisim. Okej, hajt. Ha? Qyre, une, me kohë edhe me vite, me krejt që kom njek, mm është për mu, për shqiptari, vetëm një që Dy janë në fakt, dy. Okay. Po them dy. Por është Muharrem Ahmeti. Rrema? Po. Okej. Okay. Edhe një është që ai kur qet diçka është Cili është ai tjetri? I rrezikshëm. S'pe di cili është ai? E din këtë shqiptari është Mandi i Nishtullës. Edhe Mandi, po, okej. Po. Domethonë për ty janë Rrema dhe Mondi. Po. Me bo, tash unë tash, a din kështu veç pe menoj. Mm Mandi, unë, edhe Muharremi me bo një... Një projekt bashkë? Po, një... A do një mu bo... Mendoj... Unë e producent i këtij projekti, apo ki qef? Edhe me bo qëtë projekt. Ti e din qysh? Çka? Me prejna jona? Na një, po. E prejnë në një, s'ka lidhje. Jo. E prejnë dikun në studio. Po menoj, jo, seriozisht e kam sepse një kohë s'di, s'di a e, s'di a e din, e din me siguri. 2009-ën ka qenë një kongë që unë kom shku e kom bo këtë kongën aman, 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 ja Vani, edhe Vani ka qenë atë. Vani Gjuzi? Po, po, tash ai ka shku. Shqipëri e Mesme. Po. Qon, qon pitën, Edhe imagjino tash, imagjino, në karierën tem, komplet, atëherë s'ka pas autostradë, Prishtinë, po, jo, Prishtinë, Tiranë, Prizren, dhe më, po Prizren, po, rruga e kombit, po. Atëherë, ka ardhë Mandini i Shtullës, Vani, edhe një shofer tjetër, nuk e di, po marru, më kanë ardhë, më kanë marrë atë. Në shpi? Jo marrë në Prizren, këtu 9 orë me udhtu. Rrugës të vjetër. Tiranë, rrugës të vjetër. Edhe kena shku e kena realizu kongën. Kështu që unë jam brez i vjetër, mund ta them. Muharrem Ahmeti e Mandin Shtulla, ky është, si me ta thonë, si një trekanç. I Bermudëve. Po, i Bermudëve. Është pa i arritshëm, atë pa i prej kërkon. Ama është seriozisht. I është bo mini projekt me pos, ki drejt. E menoj une, sepse ndajherë njeri ka bën. Me menu menoj une, ju që kënoni. Po, jo. Mos tani, pra, lem të menoj diçka thonë. Okej. A harxhon para shumë? Aty ku është nevoja me harxhu. Ose në çka harxhon para më shumë? Rënim. Zakonisht në familje. Po. Kur si ja prishi familjes. Kurra. Si jo, sidomos babës, se babën e kam pak më shumë. Bravo. Më fal shprehje diva. Respekt. Ai ndërron kerret, jo po. Për një me a? Po, edhe ma herët nuk konë kështu. I ka pas qef kerret, a? Shumë. A i ti menaxhon paret, a? Bravo. A ti e paret e punës jo, tone? Po, unë ja babës. A ja blink, po? Unë çdo pare që marr. A ti e jep? Po. Bravo. A i mon, sepse unë e di që e kam një babë të mirë. Bravo. Është, qysh me thonë, është burr, din, edhe, ma din, unë nështë jam, për ma herët po flas, ama për ma herët, do me thonë, në karierën tem, fillim, gjithë ja kom dhonë, po tash po thot jo, moj. Moj. Po. Se po kam bo boll të shtëpia, s'po kam ku i lo mo. S'po kam. Që është dhe Po kam ku i lo të shtëpia mo. Po une. E në mi jytë në Gjermani, edhe baba në Gjermani, a? Po, që vaktin. Që sa ku? Vallojnë që kohë të luftës, do me thonë. Keni shku në luftë? Po, atëherë. Okej. Kena shku për atje. 98, 99 dikun? Aty, po, aty kena met atje edhe. Atje? Po, prapë se prapë kur venin tem dhe vatanin se harroj. Diçka me bo me ndoll. Kthehesh për Kosovën e jam shumë, a dhe qysh, kështu, ushtar edhe. Ki qef, do me thonë, me. Shumë. A Unë kishe e kom luftuar investu këtu në A Kosovë. kishe hyrë në luftë, nim? A kishe hyrë në luftë me Serbin? Po. Mos e bo Zot me pas nevojë? Mos e bo Zot, kam qef paqe dhe Normal. rahati, sepse bëll kena vujt. E vërtet. A bedin, u konë të merë në atë Sigurisht. kohë. Nuk kam qef me i edhe nuk kam, s'kam qef me pas armik kërkon. Bravo. Po Si në qofë se për vjen serb, puna, Qofë se vjen puna, po, se, ishe dek po thu për këtë vend, a? A dim se, Ha? tash të shpegojnë. Se kur bot një sen për krejt, Po. bot për krejt. E ki po, për shembull, kur hyp në aeroplan, Po. Çka hyp ndodh? me një gjysë zemër. Si thojnë ples me Po. dynja. Hyp me një gjysë zemër, sepse keni shumë raste që Fobi. kanë Po ki fobi shku vjen. edhe po. Amo nëse tani ti e paramenon, kur ka ndodhur për krejt, Po nëse ndodh, ndodh për krejt. Po edhe dush kjo. më konë edhe ti aty. E kështu që të lyp edhe vatani, të lyp veni, më ndodh edhe për ty, sepse shqipfolës, ku do që janë, edhe pse janë rrit, unë për vetë jam rrit në Gjermani, po unë e foli shqipën më mirë se një kështu që është. Si bil bil për Po. Nuk bën me harru prej kajt je, Bravo. prej kajt ke ardhë, Bravo. edhe prej kujt i ki rrojt. Okej. Fëmija me shkojnë nëpër shkollë, Në Gjermani. po ata, si të më foli mu pak gjermanisht, direkt shumë, pap, Shqip. shqip, direkt. Nuk kam qef me harru, Gjuhën. po, absolut, Vendlindjen. s'bën, Atdheu. nuk bën. Bravo Arnim. Po më pëlqen hala më shumë. Faleminderit. A qohemi e kallë tashni? Po, Hajde. Para se me kallë edhe një pyetje ta bëj. po, Përveç shqip me knu, a din gjuhë tjera me knu, Arnim? Gjermanisht për shembull ose çfarë po di unë ose turqisht, turqisht pe di, po unë e di anglisht për gjermanisht, shembull ose di shqip, di anglisht, Aha. po e mira mirë është që kam qef në gjuhën angleze për shembull, Po. kongët që kanë qenë virale. Për shembull, po e nxon Po, Michael kam qef- Jacksonit. Po, kam qef me i bo kështu virale, Me i kthy. me i kthy, Aha. edhe me i bo në mënyrën tem. Tonë, Edhe okej. adi qysh, Ha. Freestyle. Do të thonë pa e përgatit kështu, pa tekst, pa kurrgjë, veç Hiç. ja nis. Pa tekst. Për me a? Po. Me këtu. Jam gjani, a di pse? Ha? Qërem, tallavaja me repin e ka një gjuhë të përbashkën. Pse? Tallavaja është freestyle. Repi është freestyle. E tash, më falin nëse ka bëjnë ai sem, po që knoj, po provoj diçka me bu, Freestyle qështu. Amo do me thonë, du me bo freestyle, po du me i përshëndet disa fancat mi, Njerëzit, okej. disa njerëz të mi, për që kom dalë për te atër, Zvicra më ka, Të ka prit mirë. Po, Zvicra më ka prit mirë edhe, Të ka afru. Po, shumë, Të ka përkrah. shumë, shqiptarët të Zvicër janë shumë, shumë, shumë happy edhe shumë me muzikë, do me thonë, janë shumë të kënaqur me Si mu. Zvicër mo. Unë jam konë, do me Zvicër, thonë, të Shaboni, të Të Rinora, Rinora. White Lounge, ajo është turq, po mirë edhe me to. Po mirë, ka da. muzikë shqip që mon. Por jam konë edhe te Artoni, te Te Bolero, Bolero? po. Po. Për ndryshe, jam konë edhe te N5, te Feta, që aja kur s'u marron, ja o zemrën, Feta është shumë king, edhe i përshëndes me këtë Freestyle. Tallava, hip-hop, freestyle, as vetë s'di qysh me ta thonë. Apo del dyqysh, në Se me fund. bëj Në fund dalim dyqysh. Po, dyqysh Gjusën të në bëj. fund dalim dyqysh. Haj. Titin, jam bot kampion, Titin, por s'ke qa bon, Titin, jam number one, Titin, oh, Titin, jam bot kampion, Titin, jam kampion, Titin, por s'ke qa bon, Titin, oh. Ratatatata, ratatata, tash po kthena me një dis, ratatata, me ndishkeve ju përbi, me ndishkeve ju përbi, ju qoj dej në galaksi. O dashu ktheva aman aman, Knoj për shpajcarie, Knoj për shpajcarie. Joker in the house. O të shpetimi hajde me vullnet, Ajala me vullnet. O vesh për Zvicër hajde, do ta kallim krejte. Aman, aman, aman. O veç ma gjallë shpetim, u kalla atmosfera. O kur ta tham më vjen gjokiri, i kallë tona hero hajde, i kallë me klegera. Rap tallava aman aman, po ju kënon ernimi. Ale Kosova sho hajde, ja qesim timin. Jalla me vullnet aman aman, veç si zrana lito hajde, du me i preshëndet. O Gjermania, Gjermania, nuk o si për para. Ka ndro erot për qata kom shku shpetim. O, shumë te o bela frogat. Rap tallava, rap, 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 tallava. Po ju kënë erdimi jalla me sevda. Rap tallava, rap, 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 tallava. Po ju kënë erdimi jalla me sevda. Ojde Cengiz Çayla. S'po kthena me një diss. Jam Blek Gjoka. Të gjithë ja kanë thonë shpejtim. Jam motherfucker. Tash po kthena me një diss. Ratatatata. Po fol shoku je mërnimi. Ty ta bon shamat. Aman, aman, aman. O tash për push të shpejtim. O hajde, hajde, hajde. Izo. Jalla dash për nalt. O kur t'jam si o hajde. Me knu të lama. Kabe, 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 kabe. Alelelelelelelele. Yalan elmenen. Yalan shpeti. Sonte knoj me qef. Po si kur qipni jamano. E kalli grejt. Jalla të shpetimi lede. Ti be me vëllet. Oh një selam o Zvicër, Gjermania. Ah, Izo Qeftelia. O unë jam rriti ka i të qërkis. I kam pas babe bab gjyq. Na jena trojetuna. Rëmë Shqipëria e Kosova. Oh, hey. Bum! Kënjohu zemra? Faleminderit. Ishtimes ti, ha? Qa dhe? Ishtimes, bravo. S'të kum një të knu kur kështu ne. Do më thonë, këtë farë talavan që e ke pasonte, s'të kum një kur të knu. Unë s'të kum një live të knu. Për herë të parë e bona kështu një budallaki. Jo, ja, s'ke kjo, jo. S'po budallaki kjo, kjo ke e qostit, e momentit e papregadit, original, live, gjithçka spontane. Me që ti unë vete atë diqysh tjetër. Ti thellë ja kum nis ma herë, do më thonë, me knu në fillim. Rafsh, ka dal dal. Dallon kja jo në Kosovës me këto Shqipënisë. Se ata në Shqipëni po ishin të lavaja kanë në Kosovë. Qikat me def në për dasma. A ke po në katun? Po. I kanë në defit? Që ty kish palin. Po ata në Shqipëni po thonë për neve qështu. Ju keni shpik këtë lloj të këndimit. Unë e kom vetëm një... Ha? Muzike është muzikë. Pavarësisht ku ka lind, që ka bo. Sot për sot nifet veç qa bën, dhe ku ka rrit teknologjia, që është Teknologjia. E vërtet? Kështu që unë jam me teknologjien Përpara. Në rregull. Po, çka të vjen tash mirë se vjen. Po, unë e kam qef me bo sanat pa prit. Spontan. Spontan, po. Del ku del, e din. Del ku del. Kamerat janë për artistin, artisti është për kamerën. E vërtet. Edhe kamermani është aty. Puq. Për kamerën e prekën, e, të koll. Bravo, Ernim. Ki po shumë kongë, tash, ki po edhe shumë hite. Do më thonë nuk jetë nol, hiq. Po. Apo unë s'do me mbajt që të farë tempon, se është kogja vështirë. Nëse ka dhonë Zoti ymër, do ta mbaj. Për shembull, ato zemrën kallma ka lind te ti. E kom bu një verzion ndryshe. Për një me, to, prapë sojnë, a? Okej. Njësoj është thuja po gati, po Ajo kon hiti pa diskutueshëm i këtij viti. Po solo është shumë Shumë ma e mirë, a? po, po. Ja, ngom. Egzoni e ka bërë Me orë këtë emision, e mos më knu live edhe një herë ajo kong, marrë është. Qa ta Marrë po për neve, thonë që e kanë kënu atëherë, tash s'pe kënujnë më. Ata mandej. kënojnë. Ha? Ata kënojnë. Qa po thu ti? Qa po thoni ju? Po, mare, Po, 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 mare, thoj. po, mare. Maestro, ama një fis. Zemrën time, aman, aman. Ja, li, le, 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 e, e. Ah, le, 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 ah, le, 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 ah, le, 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 le. Bravo, Arnosh! Kënau zemra, këtu ku po shkon? Këtu më ku po shkon. Ah. Merre, merre, okej, merre, merre, merre pijen. Merre pijen. Lu, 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 zemra, u lu, pak se ke knu live, domethënë me mu kon që u letë kënoj edhe une. Po nuk ma bon, për sa rri këtu këtej, ngoj, bëj pyetje, ma e kam ma letë, a i lu pak? Pak. Pak po, a? Mas lodhesh ti se ku të nesh ndasëm 8 orë për 3-4 kongë këtu për ty e najgare. Jo, për, Apo këtu për- përgjithësia ma molla, a? për moment po. Ha? Po se edhe ki veglat pak pa pak. Po, Po me bu mjashtu zoni ma shumë pak. Mjashtu po e di zoni që ma shumë. Miksi del tani më qenë. del keq. E di, e di. Ja, bravo, bravo, E kom bravo. njoftu tash. Qysh po kalon sonte? Shumë mirë, A i të kënaq? shumë. Po nime? Shumë, shumë, shumë. Sidomos herën e parë të kallzoj drejt, se Ha. kur jam kon, kom pas pak emocione. Pse ku hera parë, domethënë Po, herën e normal. parë. Herën normal e që dytë është pak tani, vështirë. mos e ke dalë me mu 3-4 herë, kena dalë jashtë, Po. kena hongër, kena pi edhe. A ke po që jam normal tani mandej po. Po, E ke po. kuptuar që jam normal, nuk Edhe sidomos tash, me flok? po, Ha? po, Ha, apo më rri mirë? shumë, Ma shumë. mirë mua ty. Se di, ta veti, Ky ka shtimi miell. domethënë, Shkruni koment, koment, ka poshtë, shtimi miell, kujna po. pi rri ma shumë, ma mirë këtia Atëherë unë. kur ardh në emision të parë, bisa e pat miell, tha mielli po Po, aty. a thash? Po, Po. mandej shkova. Po, Pa ta se- shku të nesrit. I thash më ka quar nimi mi miell plak. Tamam. Hajde pak marketing, kthehemi me një balat tash me pushu pak, një balat Ajt, kështu. okej, s'ka problem. Ta? Respekt. Ej, po, a vunë tjerë një më në herë kështu? Okej, vujt në herë. Kallzom drejt. Qërë, ngom, drejt të kallzoj. Drejt. S'ka njeri që s'vun, Për një me a? po Ha. s'po bëj ka me kallzu vujtjen kërkujt. Pse? S'besoj Sepse- njerëz, ta? Jo, jo. Është ma mirë me majtë sikret ato. Se vunë ma shumë. Jo, Ha? ai personi, Në fjalë? jo, ati ku na i shprehesh, Po. Ta merr për tëpsia. po. Kështu që ta din e, Gjithë bota mbar. Po. Se me vujt mas është mirë me mirë vajt të maje mrena. vujtjen tonë Mra, vet. e bajsh me shnet, e Me jo, jo, Zotin. është grahi, po. Kështu. Heken më shme hek, mos më ish ta bof Zoti qarën. Jo, mos më ish ja kënëna kongën 9 më 9. Ah, në, dashnia në, jam në, kalon. dashnia jam kazan, po. Amo tani kena me bo dhe babën. Nonën e kreve tash edhe babën. Nona, baba, kene kom Nona, tezja, baba. holla, e kësi nipi e. Sa dush. Një djali mitëse. Hajde marketing me balot, Sa hina dush. pak në rejt tash ti. Hajde, Arnim. Ahoj, ahoj! Allah Allah. Haydi Cengiz Maestro. Allah Allah. Haydi be Cengiz. Yaşa Cengiz. Hem beni Hem beni öldürdün Hem benden. Kaybettin, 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 kaybettin. Aman, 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 aman. Aman, aman, aman. Ah. Hem benden gel ölürüm Hem benden seni böyle olsun istemezdim. Ben malımı ama sen de kaybettin. Ben hayat, sen de beni, beni. Hem beni öldürdün, hem bendeki seni. Böyle olsun istemezdim. Ben malım ama sen de kaybettin. Ben de hayat, sen de beni. Lanet olsun bana seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim? Sana hiç geçmiş dermiz rüyaları, geç de olsam öldeyim. Kapanmaz yüreğim, gece gündüz kanarım. Göz güre güre yolluyorlarım. Gülümler açan gonca, gönül olmadan gerildim. Seninle senin bu yorgun yolum. Kapanmaz yüreğim, gece gündüz kanarım. Göz güre yandan yanarım. Gülümden açan gonca, gönül olmadan kırıldım. Seninle senin dolgun yollarım. Ay, ay, ay. Allah Allah. Bravo orkestra. Kapanmaz yüreğim, gece gündüz kanarım. Göz güre güre yandı yollarım. Gülümden açan gonca, göl olmadan kırıldım. Seninle senin bu yorgun yolum. Kapanmaz yüreğim, gece gündüz kanarım. Göz güre güre yandın yollarım. Gülümden açan gonca, gül olmadan kırıldım. Senin eserin bu yorgun yola Hemen aman. Bravo. Këno zemra anim. Bravo, bravo. Ju lumt jem. Ka njerë thashë më dilke Ibrahimi për pola, ka njerë më dilke si isha në Turqi, ka njerë s'po di kua, pa, pa, pa. Konga po, Ibrahimit? Konga jo, Ibrahimit? A jo? Është, jo, është një kongë Cengiz Kurtlu. Okej, okay, Cengiz Kurtuk. E, e din edhe... Cengizi, këtu, po. Cengizi po. jonë. Okej, okay, Cengiz, falë me këtë Cengizi, mos në nalë kongën, me këtë Cengizi në Turqi. E, për kur turqisht, Ernim? Po, në... Si... Ibrahimi sikur të pëlqen, po, nuk bëhet llafa ja punë. Si tregova më herët, po. unë e kom dëgju kongë turqisht, Turqi, arabisht, po, shqip, po. natyrisht. Po, diqysh, atje jem udhëheq ma shumë. Për Turqisë? Po. A ke provu najherë me shku me knu atje? Me jetu atje? Jo. S'ke provu? Jo, a di pse? Se unë kom qef, atje është një Ibrahim ose një po, Cengiz. Unë kom qef me bo Ibrahimi i vatanit tem. Bravo. A kupton? Ata kam boll atje të vetë. Unë kom qef me bo, po, ata kam boll. Nuk jeni larg me emna, a Ibrahim të Ernim, nga t'jeni? Bash. Dy të shkronja të dalloni. Nuk jeni larg shumë. Okej, me shpresë që ki me funksionu fort. Edhe po mendoj që ti je rrugës të mirë tash. Ti në qoftë se punon qështu ma për ty s'ka dilema në këtë këtë farë industrie. Shiko, çdo kush kush më thirrë mu në ahengë Familjare. Po. Familjare, po apo rinore. Se jo, ki të shtrajt mikrofonin? Po, jo, rrinaj aty, se më gënë mu. E din venin. Mbrëmje rinore, dasma, që do qoftë, unë jam gati për çdo lloj sfide. Po, natyrisht që për shembull kur e bën dasmën dikush, ose nëse po folim për dasmë, po, pari, po. Ai njeri harxhitet shumë. Shumë, plus ka gëzim. Edhe kur të fton për shembull Rrim Ibrahimin ose atë tjetrin, po. Ai e pret maksimumin te ai person. Artisti. Edhe aty në atë moment nëse ti se parja nuk është gjithçka. Kur të shkojsh me kry punën, po na harron, deri ta merrsh, tash ti Jo, po esenca o këtu. Nëse e don paren, bëne punën. Po. Si duhet, po kupton? Po. Tash se pse unë po të kallzoj drejt në kohët e fundit kom nis pak me rrit çmimet. E ke rrit pak, a? Po. Aha. Edhe heki u rrit, po edhe jo, nafti, jo, e ka pak rrit. Gjithë senet tjera. Sheqeri bre u rrit? Unë jetoj në Europë, për shembull. Po. Jon rrit gjithë senet tjera, po. Nëse ja din hakin e dikujt, ose mundin, ose e din çfarë pune e bën, ti si dasmor, pi jep 20.000 euro, ty për shembull nuk kushton sen mi dhon 4.000 euro më shumë. 24, apo do mi bo, a? Po, a din, se po them tash po, para kamerave, po. për Europë, ku jam unë, a kupton? Okej, çmim normal për Europë. Po, çmim normal, 4.000 deri 4.500 euro, po, qështu me këtë muzikë që jam këtu. Po. Se në kom ni që shkojnë disa tjerë 7.000, 8.000, 9.000 vetë. Po, plot shkojnë. Edhe nuk janë të knaqt, i qesin nëpër TikTok. Po kjo për mu është... A është çmim i madh me shku 7.000, 8.000, 9.000, 10.000, një këngëtar? Sipas teje? Sipas meje, po të them drejt, shumica në karrierë shqiptare, ose ku jena tash për moment, momentalisht, Pa u prek kërkush, teknologjia ka rritë shumë. Do me thonë ka autotune, e ka shumë emocione, shumë sene, sene që nuk i bojnë në aty. E emocionin ja nxjerr autotune. E kështu që për, për mendimin tem nuk ka real. Unë mas pari kur e kam fillu, ja kam fillu me live. Edhe e din të gjithë. Si sonte? Po, si sonte. Unë nuk bëj gjysë sene, sepse tash aty pa i prek kërkon, mm -hmm. Okej, në rregull, mundesh me shkru playback po edhe masanej duhet me knu live. Do më duhesh edhe pak live, a? Po. Dasëm duhesh live patjetër. E kjo është që dikun, për shembull, që Unë i shoh do sene, po nuk po du me folë edhe shumë që sepse Amo ka edhe kësi që nuk e shohin live për shembull hiç. Veç po më playback hiç, veç live. Nim. Ka edhe këngëtarë që këndojnë live fund e kry dasmës. Po, Për fillim deri në fund. Unë për unë për vete njoh shumë po. këngëtar që këndojnë live. Po, po, e di që është problemi. Hmm. Ata që këndojnë live e kanë vlerën ma të ulët se këto që këndojnë gjys gjys. Bravo. Këto po vlerësohen për momentin ma shumë. Po unë jam në rrugë për mi thonë, ej, ka dal, unë shkoj ma lirë, edhe për darsma ose për ahenge që keni, jam bëj kështu top me top. Okay. Sikur në live, si në CD, unë jam original. Mu më vjen gjynah për Zotin, për dasmorët, për shembull, se s'du mi kritiku kërkon. Unë flas për dhunti, okej? Për dhunti. Ta fal Zoti, ose s'ta fal. Po, muzika nuk është... Me të bleme. Me të bleme, ose i futi 100 kila autotune, sikur që e kom një kongë, 100 kila autotune. Jo. Duhet real. Okej, po të pagu njeri, pas, qysh rave në kontakt me atë këngëtaren e Egjiptit, a qysh, a është e Egjiptit, Hanan? Po, e Egjiptit është. E Egjiptit, a? Një ki bo një kongë bashkë me to? Ka bo sukses shumë, është ngu shumë, është bo viral po, shumë. Po, është, është bo shumë A e kontaktove te, a qysh erdhe deri te bashkëpunimi? Jo, faktikisht, këtë kongë e pata bo shumë po, njerëz. Po. Edhe më në fund... Kush e ka origjinalin e kësaj këngë? Kush e ka bo i pari? A është këngë e vjetër? Është, po, është këngë e vjetër. E vjetër. Bile edhe Hasanani... Se s'është... Nuk është, jo. E para që ka kënu, okej. Po masanej, une, kur e qita atë pjesën une une, po, në TikTok, po. shkoj për dy dit 1 milion, mos gaboj. Po. Edhe ja vetë më shkrujti edhe ma ka shpërnda... Videon? Po, videon. Edhe e botë bashkë? Po, edhe thash... E pse emrin e kongës Baba për shembull? Një ma herët nona, tash kjo Baba. Çka keni më të emna kështu? Baba, po, nona, tezja, tezaku. A di Se baba? A je baba, a çka? Jo, unë, që, unë s'kom qef me tregu me fjalë që jam baba. Du me punë, thuj. Po, me punë. Unë e kom pas shumë sene që ka thonë unë jam baba, kështu, kështu. Aha. E ki fjalën për Gazin, a? Jo, jo, një au zemrën e Gazit, unë e du shumë, ajo më kam mbështet shumë. Ti zemrën haja, po ai ka thonë baba jam. Po, ngëm, Ha? në sken, Gaz? mundesh me bo qa dush. Po. Po privat nuk na njeh qa bujna na. Unë me Normalisht. Gazin adin, sa mirë e kalojna, në Gaz, Zvicër, mo. në Gjermani, Gaz është. qëre skena është për artista. Skena, o një farë kështu, një farë arene kështu. Po, edhe pse Ku për shumë e shembull mirë, unë ku shumë mund ta ashtu. bëj një diss Aha. për këngëtar, mos u prekni se kam e bo, A ki me bo një, a? po po. E, mos e merrni për zemër, Peshestër në nëse, nëse jeni të mençëm me kthy dissin pa emën, hallall ja bëftë zoti. Unë nuk bëj dissa me emën, A mua e din ai për kundë ki, a? jo, Ai unë që ja ban dissin, a e din ai? unë s'ja bëj dissin kërkuj, që vetëm A e ban kështu pa em? Unë ja Okej. bëj krejve, a di pse, sepse unë të thash diçka më herët. Kjo funksionon kështu, për më konë dikushi, du të më tregu që je dikushi. Mi gra punës. Me shtengu rrypin. E, E, dola me ngushtit kongën Baba që është bë live. Hit i madh, i pa diskutueshëm. po, problemi është që pjesa e nanit Ha? s'di qysh me lidh. Se Ajo- pjesën e me di. Ajo është nona o baba ajo? Gjys babe. Në këtë Ajo? rast. Dhe më thonë, baba shkon bashkë me nonën. Okej, e lidh ti, e bën ti diçka bën, pjesën e saj na edhe nxjerr ta një projekt mirë. Çu ta bëjna babën? Hajde, E tani ma vonë kena edhe pak punë tjera unë ti. Hajde, s'ka problem. Hajde. Une, une. Balke, sahite uni puna ti nuk e ide. Balke, shumë miliona që shi puna ti nuk e ide. Balke, se zemra jem jo të ti nuk e. Une, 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 une ti jo. A jetu po habibi, s'munesh me ma prish tripin, i lindur për. Unë jam baba e din fër Baba. A e bo, kur i bo Bob mas pari herë? Për një kur i bo Bob, cilin vit? 2012. 2012, i pash me jetë gjatë smit. Ismailin, Leotrimin dhe Alenin e vogël e përshëndes. Tre! Mashallah, me jetë gjatë. E, baba. Kështu. A e baba për një me hasje ta ditë është. Për çka? Për fëmijën e me po. E, për, jo, për muzikë ma le fëmijën e dihet. Po Për kjo, muzikë. kjo është tash veç Ha. në skenë me lu rol si Gazmedi, si unë, si ata tjerë. Okej. Miliona ku mbo, a ki fjalën për miliona në YouTube, a? Lek, money. Gjys, gjys. Gjys gjys, ha? A mi më kom milionerën im? Çfarë ndjeni është? Se di alo se kom pretu. Për një me? A, çka je, ti çka je, okej. E, a di kush është për një me baba tash ti? A di më të kallzu? Ku është? A di kush është për një me baba? Sidomos për ty. Sidomos për ty. Mu, për mu, veç një babe kam unë. E, maestro, e kam një surprizë për ty. Të kallzoj kush është baba. Ama një, që aty një, a, të mirë. E, Ha? ka piki kjo. E pikë pra, që kjo baba, be ty baba, e din kjo, mas mirë ti. E, Mirë se erdhe. Që bone? Si që, që shka bone, shka bone ti. Ka erdhe ti mëre? Ik bre një herë ti largo. Kënoja kongën një herë. Tani flasim, faleminderit shumë. Kënoja kongën një herë. Hala jam i përparshmi dhe hala unë këndoj. Gjithmonë shokët e mi do t'i disponoj. Hala jam i përparshmi dhe hala unë këndoj. Gjithmonë shokët e mi do t'i disponoj. Hey! E kam dashtur kongën jetën dhe rini Osha me mlujta zjet Hala në zemër jam miri E kam dashtur kongën jetën dhe rini Osha me mlujta zjet Hala në zemër jam miri La la. Përshëndetje të Shpëtim Desku, mirë se ju kemi gjetë në studio. Të njeri ma i mirë, të njeri ma i pafshëm. Faleminderit të respekte për ty shumë. O bab, stop. Halo je i përparshmi dhe halo ti këndon zemrat e tona. O do t'i disponoj. Faleminderit, faleminderit. No, zemra. A ka gjë ma mirë si mi pa të knu babë djalë, ta kena për babën për Gjermanie. Si, E po, ki po lëshut, e ke mikrofonin edhe baba ka mikrofonin lëshut. ma bune një surprise shumë të madhe dhe më kem emocionu shumë keq. Se? Se ti e din vetë, Do më thonë ti e ke trashëgu muzikën për babës. sigurisht. Apo ata kanë jek mirë. Po, zanatin. A je i lumtur për djalin? Jam i lumtur shumë. A po të ngon mas pari? Po, po, patjetër. Ti nuk e kanë këtu, ka thonë ma herët. Edhe kjo po më mu. Ka thonë ma herët që do kerre, po ti ndrron, po ta ndreq ka pak jetën kështu, ki para në kerre, tha pja ndroj babës kerret, por sot ka nevojë tha pe çoj prej Gjermanisë. Çka ki me thonë djalit sonte? Çka i thu djalit sonte sonte? Jam i lumtur shumë që e shoh kështu, që ka bo me traditë që e kem, që thujnë të na këtë në bobë dhe babgjysh me të lenë e kem, e falemnderoj Allahun mas pari që për këtë që ka arrit. Po sot ty të emocionum, po suksesi i djalit është ndjenjë e mirë, sigurisht. Ernim, çka ki me i thonë babës sonte? Shpetim unë babës i thom faleminderit për gjithçka. Ke rrit, ke eduku, se kom prit për Shpëtimit kështu. Më ka emocionu shumë keq, por baba ma ka lon një emanet. Ka të shkon, bëne një shpi. Ka një shpi maro. Po, një shpi maro. Po, për ndryshe, ka thonë me vlla që është shumë mirë, se ky ka 5 vllazën, apo? Unë e kam veç një. Me jetë gjatë. Dhe sot kom ni që u kom pak pa qef. Pak smut? Po. Ama ma mirë është? Po, ma mirë është, shyqyr Zotit. E ato e kom ftu unë. E kom ftu. Vllau. Kështu që, po, e kom thirr. Qashtu smut ka ardhë, se kena bu një kongë na e kena pregadit. Ju tre bashka? Po, na tre bashka. Ma herët a? Po. Për një me a? Po, se kjo dë, në, unë e kom bo një herë në vit Euro Show në Gjermani. Po tani për momentin pak ma e kom lanë sepse e kom pa që është një njeri i madh që mundet Euro Show-in me ma bo edhe në për tjera vene. Okej. Dhe i kom lanë edhe sa të kom njoftu ty. Ti e meriton. E, kështu që unë e kom bo një kongë bashkë me babën tem. Në Gjermani atje? Gjermani. Okej. Amo e kena bo mati, se Po. Euro Show, ata që e din, e din, në 2020, mos gabofsha është konga, po se kom transmetu. 2020-ën, Po, po, se kom transmetu në stu. Okej, në YouTube, halo, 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 jo. Okej. Edhe se unë gjithmonë familjarisht kom desht me dhezë. Aha. Amo tash shyqyr Zotit e teje, që ma mundësove këto, po kom qef me thirrë edhe vllaun tem. Vllaun e ki këtu, po. sa ka ardhë prej spitalit, shumë e vërtet, për babën s'e ki ditë. Jo, për babën, për me, seriozisht. Ta kena pru surprizë. E po kom qef pra se kjo bo, se kom 2 milion kongë. Ky mandej tha t'ja bjerë nonën, thash jo se s'ka qef nashta nonën, se ky me nënë tonë po rrike, për natë po rrike, për natë po rrike. Do me thonë që ta kishtë keqe se me nënë tonë për natë ishte nejtë. Kështu që në pas nëjsa me thonë thuja këtu sa është. Mirë, a ban na sonte qatë kongën me, me bo bashkë, pra, Pa tjetër. që 6 vjet ka nejtë, aja që ty që ka nejtë, bili e bojmë na këtu në fund të emisionit. A e bojmë? Pa tjetër. Sigurt? Sigurt. Edhe bazën këtu e kena bas, faleminderit shumë që na, na, na respektove prej Gjermanisë me ardhë, edhe paç pa ti, edhe këtë familja, e sukseset më të nalshin. E këtë është e te djali, e mandej këta, të djemtë e vetë të nipa tu, e të mbesat, E mos u nal kjo traditë në shtëpinë e juaj. Faleminderit shumë Shpëtim. Faleminderit juve. Respekt shumë. Marketing kthehemi me Ernimin edhe pak, mandej shkojmë të po të po. Ernim kena met prap si në fillim unë ty vetë këtu. Po, normalisht. Jena ka funi i emisionit. E ki bo një emision të mirë. Jo, për Gjermanisë je lodh pak, po ja ka vlejt, besoj tash për festat fund vitit. Na i kemi tash 10 vjet që kena bo emision dhe jemi tu i majt një 10 emisione pak ma, kështu, pak ma rëndë qysh. Kështu që ti je njoni prej tyne, kënou zemra, edhe faleminderit që ke ardhur prej Gjermanisë sonte në emision në Prishtinë. Besoj që kena kalu mirë, unë e kalova mirë sonte, plus këta maestrot që i patëm sonte këtu. Një natë fantastike. Knove balada, knove shqip, knove pak turqisht, knove na bone atmosferë, knove the jam baba, amo për nonën, për nonën s'knove kurgja. Mo nona është pika ma e dobt e këtë neve, këtë njerëzve. Ha? Po, shiko, nona e ka venin e vet. Nonë mo, mbretëresha. Kur të dhem dikon thua oj nonë. Oj nonë, e vërtet. Nuk thua bob. Kurrë bob s'thu. Edhe Unë nonën hala e kam gjallë. E paç me jetë gjatë. Edhe ja zemrën, nona Flori. E paç me jetë gjatë. Um, por, për ata që kanë nonën gjallë, ne t'ja din kimetin, sa ta kanë gjallë. Sepse... Unë e kom një dhunti prej Zotit që më ka ardhë. Unë e nënën tem shumë respektoj. Nëna em është kulmi i krejt botës. Dashnis, gjithçka. Sepse kur kom një shok, për shembull, që i ka vdek nona, e ndi sikur te unë. Sigurisht. E tani e paramendoj atë momentin kur o Zot edhe nëna em ka me shku dikur, se krejt kena me ikë prej kësaj jete. Por sa ta kesh gjallë është mirë ja puth kamët, se unë shkoj çdo herë kur, kur shkoj në shtëpi ja puthi kamët dhe dorën. Bravo. Sikur që e pave, unë surprizë ma bone për babën. Babën shumë e du. Normalisht. Edhe është normal. A, nënën e ki pikë ma dobt, ha? Po. Nënën. Ky më ka dhonë mu dhuntinë e kënimit. Profesionin, me të ka trashëgu muzikën. Me të kallzu drejt. Ha? Se, më falë, Bob. Kur jam kon i vogël, baba jem u konë ndër kongëtar ma të mirë në atë kohë, flasim. Por, mu më ka dhonë dhunë për mu bo kënim. Kno mirë se rrehesh. Po, jo, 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 jo. Më rreh se më ka rreh. Po kno mirë se rrehesh. Jo, kno mirë se rreh. Që më ka bo? Ha? Qe ku është, vetë e vetë, më ka qitë në zid. Në muri, po. Po, në muri. M'i majt dy gishta kështu. Po. Me çu kamën nalt. Po. Kështu. Po. Mrapa. Ka 2-3 orë më lokja kështu. Deri t'knojsh mirë. Po, po. Ajo. Po ma dikur më dha diçka, se, a din, ashtu ishte. edhe, edhe e morra ato muzikën, e kështu që e falenderoj nga zemra, se nashta ku me ditë kush isha bo tash. Mos t'ish kon aj. Mirë se i kjerëv. Po nona është kulmi jem, se unë kur kisha tut, thajsha, e disha. O e non. Thajsha, jo, kur vike baba, pej koncerteve, se pej po. po. E disha, unë, oj non, tash, thajsha, Te muri, me dy po. gishta. Jo se unë s'knajsha, ai the ke çu djali jem, ajo krena, krenojke prej shokëve, që djali jem, sa mirë kënon, Non. Edhe unë masanej, ka njëherë nuk mujsha, a din se është Po, emocion. ka njëherë nuk munësh. Kur s'knojsha, ky veç kesh ke, the ke, hajt djali jem, shko atje. Shko të veni, dy orë. A një ban pra, një kongë për nonën me na knu? Unë e kam shumë kongë në kanalin tem zyrtar, Ernim Ibrahimi Channel, Joker Music, ju lutem që ka mundësi ma bëni subscribe, Abonohuni, po të gjithë shqiptarin e lus zemërsisht që të m'ndjekni sepse jam real e du nanën edhe babën, sepse ai njeri që don babën edhe nanën, ai njeri mundet me desht edhe tjetër kënd. Kur ata të parë, kur i don, tani mandej dashnia Po. veç vazhdon. E para, e dyta, për atë person që i ka kalu nana, më vje keq, e kom një kongë që i ka kalu, sepse këtë kongë ja kom dediku një shokit tem, Që i ka vdik nona. po, po se kam bo me emën, se ai thaj kesh, thuj emrin tem, Aha. po i thash ai jo, Pak e vështirë. po, se E vërtet. unë vetë kur e kënoj emocionona, E a din? vërtet. Apo na kënon sonte çto live? Jena ka funi anim. jam me shumë emocione, Kena lo pak, po. po, jam me shumë emocione, e kënoj, Aha. ndoshta gaboj, po mos ma nxini për të madhe. U kry. Po do ta kënoj me emocionet më të larta që Ma të ekzistojnë. sinqerta. Po. Hajde Arnim. Faleminderit shumë. O Gjengis mos vdek shkun, o Gjengis. Ku je ti? Ku je ti mojna? Po. të kërkon. Në çdo vend. Malli jot mu me mbyti, mu me mbyti. T'ishe gjallë oj nan, jo nuk gaboj për s'dyti. Aman, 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 aman. Sot kaluan dy vite no që nuk jam me ty. T'ishe gjallë no mos me gabu, jo përsëri. Sot kaluan dy vite nona që unë jam pa ty. T'ishe gjallë oj non, jo mos me gabu, unë përsëri. Mu tha goja, s'po më shkon zoni, kujna mi thono. T'ishe gjallë, a me të thonë, a moj nonë po mala. Mu tha goja, s'po shkon zoni, kujna mi thonë. T'ishe gjallë, a me të thonë, a moj nonë, bo mala, la, mala, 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 mala. Ay, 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 ay. Ajde Bekzon Ibrahimi, Cengiz dhe special Japani. thonë. Veç një herë t'ishe gjallojnë. Për nonën du të më që në Ah, me të puth në ballë. Faleminderit shumë. Ju lumtë. Hernan, faleminderit shumë. Na emocionova në fund pak me nonën. E, po, u emocionova dhe vetë. Si të përmendet nona, ka emocion. A ke pa në telefon kur thirrin shokt ose tjertë, lexojnë emnat. Kanjëherë edhe nuk ja gjen. Po. Po, a ke pa kur të merr telefonin nona, ah. edhe dy zemra. E vërtet. Vetë çelet telefoni. S'ke qare. Vetë çelet. S'ke qare, se a din nona menon, o kuku ça u bo, A ka hongër, a ka flejt, a ka pi, a ka flejt, a ka mrri, a e E për shembull, gruja, se po vjen keq. Po. Menon, o, me kanë është. Ka ja kam zy. Kanë thonë bre, gjithë, gjithë çka menon. Zemra për krejt nonat ton, veç zemra. Ja va zemra, respekt. E lavdi krejt nonat që nuk jetojnë ma. Hernim! Kur të thahet goja, edhe s'ki kujna mi thonë nonë mo, Problem. është kot. Përfundon, është një pjesë e madhe e jetës. Shumë, shumë, shumë. Hernim, jena në fund të emisionit. Po, vlla. Edhe ke knu si bilbil. Faleminderit. Si ti. Nashta edhe nuk... Si bilbil. Si bilbil, bre. Uh, Faleminderit që ke ardhë prej Gjermanisë. Jena në fund të emisionit. Na ke emocionu, po me mbyllë kështu, tash jena në festa. Jena në po, afër fund vitit. Kisha pas qef me mbyll pak ma ndryshe, e pak ma ndryshe është qysh din ti. Do të thonë qysh din ti është krejt ndryshe. Kështu që qëra e kemi të panxhi të vogël, të një djalë të vogël, a ka ardhë prej Ferizajt, e kena me shti mira pak të ponit e ti me mbyll këtë emision zonë të qysh duhet. Pa tjetër, unë ato e përshëndes nga zemra, është Zak jem i vogël. Okej, po si e gjatë, Hetemi. Ai është, po, Hetem King, e ka emnin, mm -hmm. amo Ai thot vet, unë jam Hetem Terminatori, Tupac. Po. Po është i vogël, a din? Ani ky rritet, tonin e ka të vogël. A din, tash ai vjen nashta dhe fol me ty, nashta pak. Këtu është? Po, nashta është pak kështu. He? Agresiv, po mos janë zë për të madhe. Agresiv? Pak. Të panxhi mo, të të panxhit janë pak ma kështu, pak ma të rrept. Po dhe, ç'është? Ha, pak ma të rrept janë. Po. Hajde Hetem. Që? Ale këtu? Bjere, bjere, më shoj emocional. E, Hetem, sa vjet i ki the? 8 vjet. 8 vjet, cilën klasë je? Tretën. A po mëson? Po. Mirë? Mirë. Bravo. A të pëlqen ai instrument, a veç tupani të pëlqen? Veç tupani. Po një me a, që sa kohë i bjen? Që 3 vjet. A po shkon dasma? Kështu? Jam kon një herë, po po ndal. Pse? S'ke shku mua? Jo. Tash ki me shku dhe pas atë rritësh. Me mu ka me ardhë. Tash ka me shku me Hernimin. A ke me ardhë me mu? Me të zakun. Me t'i shti paret këtu, bakshish. Po. Mirë, a ban me na knu i kongën një bashkë me Hetemin e vogël edhe me... Pa tjetër, pa tjetër. Cilën kongë? E tem. E tem, a pe kallin? Pianisin diçka kështu. A pe kallin pak për të bona? Freestyle, sikur reperët. Hajde. Qërë tash. Hajde. Një, dy, tre, kuat. Hajde ta vallzoj. Kosovës Dej te Molla e Kuqe Kufini Kosovës Kufini Kosovës Setem Jalla tallava Jalla tallava O hajde Gzon djali hajde. Stop! Këto veç deshta me testu. Me nxe pak. Jo, me testu, a pe din edhe Po qysh se din? tempo moti. Qysh se din ky? Bravo. Hetem pas Po, pat. zemër, shumë i madh Pas kam pat po. zemër, e jetë gjatë, e nim. Faleminderit shumë që sonte kemi neve. Respekt, faleminderit shumë. Djem, faleminderit shumë që ketë me neve sonte. U pafshim prapë kismet. Pa tjetër që po. Publik i dashur, faleminderit që ishit me neve. Natën e mirë në emër të Respekt, krejt stafit natën e tonë mirë. që e bën këtë emision dhe të partnerëve tonë që e përkrahin dhe e mbështesin këtë emision penali edhe për dorëzoj te veni vet.